Mita, mirë se erdhe, faleminderit që je pjesë e misionit 410. Faleminderit për ftesën. Për shkënaqësi më pas në studio se jo shumë vajza kanë guximin, le të themi, me u marrë me fotografinë. Kove të fundit teknika fillu edhe me u rritë, le të themi, numri i vajzave fotografe. Kënaqësia është edhe imja. Po, realisht me fotografi gjithmonë ma shumë nështë jonë marrë ma shumë djemë. Edhe tek ne, do me thonë, Kosovë nuk u konë shumë kjo dukurib që mu marrë edhe femnat. Rritimi nuk ka qenë shumë profesion i dashur për femnat, ose ndoshta edhe s'kam pas guxim me eksplu. Realisht, fotografia ka, do me thonë, dënë shumë detaje. Edhe unë mendoj që femrat janë ma detajiste, edhe për këtë arsye pra e bën, e perfekcionon pra që femrat mu marrë me fotografi. Por që normalisht e kom pas pak të fështirë, mëna me thunë, kom pas para gjykime, shkak që kur kom fillu më marrë me fotografi, e dim që eventet, dasmat që bohen, zgjasin derin mes natë dhe kom pas para gjykime dhe fjallë të këqia ashtu që mund është me mbetë shumë vonë. Po, me mbetë shumë vonë edhe mandej, por që me punë të mirë dhe me mund, e ku ma rritë që... Me vona të jetemi edhe me pasion, ti ke taj kalu parazykimet edhe ke vazhdume. E ku taj kalu edhe mandja të parazykimet edhe fjallë, të këqia që i ku marrë, në këthin levdata edhe në fjallë të mira. E kanë kuptu që mundesh, apo jo, me një fjallë tjetër? Që ashtë të, kështë që... Po, e ke pasion, në bitë gjitha, përveç se profesion, apo jo? Fotografia ku në gjithë mund me mund, gjithë mund më ka pëlqy arte, por që me tonë drejtë nuk e komendu që kom u marrë me fotografi. Shkak që se gjithmonë që shena mësu, adin respekt për krejt profesione, gjithë të cilë profesione ka rëndësine dhe veçantine vetë, por që mu marrë me fotografi, me pas të profesion nuk e komendu asë një herë. Kom pas hobi, por që mu marrë profesion të aman jo. Mirë, po kur kom shku në gjimnazë, falë profesoreshës të artit, Albolena Kastrate, ajo pra ma kanë gjerë atë që one me pas profesion, mos me shkune është një profesion që one nuk e du. Ose një drejtim tjetër? Ose një drejtim, po, thjesht, një drejtim tjetër, që nështë është enë, por që une... S'kishlejt në zamër? Po, s'kishlejt në zamër, definitivisht. Mirë, po, falë saj, edhe majnë, unë gjithë mund pra kom fotografu me telefon. Edhe kur i dorëzësha fotografit e profesoresha, e di që një harë më ka thonë, po me pas një kamerë të. Po, pa, me ndo të akish edhe një kamerë. Po, feks, edhe më ndi, do më thonë, gjithmonë ato, ajo më ka motivu. Motivimin të shtaj asë. Po, jashtë zakonisht shumë, edhe, si që dim, pra, fotografia është një profesion që ka aparaturë shumë të kushtushme, dhe unë e si në zonëse, në atë kohë ku në shumë problem që me i siguru të hullat për me ble një kamerë. Edhe më ndej, okej, me fjallë të profesoreshës, unë e shkuva në shpe, që shtot e fola me prindë, okej, e mirë pritën shumë mirë, edhe thashtë që ka që kushtek e shumë shtrajt, okej, po prap, okej, në regull, edhe... Për ndjekim zemrën këtë rasta, për ndjekim... Edhe ma blajtën. Ma blejtën i kamirë, po që tash këto kamirat profesionale që janë të fundit, janë shkujnë damas. Për shambull nëse e blejnë kamirën, atëherë objektivi, lense ose lenta që shdo që e quim, shkënë damas. Edhe ajë kushtën nështë ma shtrejtë se sa vetë trupe. Edhe kërë ma kam blejnë, unë i këmë thonë veç ato apë ma blejnë, se më ka do paket të për të mi thonë me ma blejnë dhe objektiven. Edhe më ndej krejt ashtu, e ke bli kamerën, hajde puna fotografia. Më une realisht nuk ju kalëzisha që unes nuk është sikur me kuën trupi njërit pas hy. Thjesht që ashtu është do me thonë kamera pa një objektiv. Edhe mirë po me disa projekte më ndej që i komajt, edhe pak ma kanë familja do me thonë disa tulla. Edhe e kom bli krejt. Me që ato dyja, më ndej une i kom bo dhe mjetë të tjera që ta është falë të punu edhe... Falë punës. Po. Je këto, që sa ko jam vëtash që pomerësh me fotografinë? Realisht që shtash edhe ma erët, une fotografia konë gjithë mund me mu. Nuk ka ndo një... Po, por që me thonë që tri vjatë ja kom njësë ma intenzivesht. Oke. Ashto.
që mirëna dhe punoj edhe kom vazhdimisht punë me klienta. Por që me fotografu, kom fotografu gjithmonë. Të mbajt me në të njëtën gjithojme. Fix, presa e mbajt me në vetën, gjithmonë një më kënë të fotografu, me qka do që më ka dhonë mundësia. Jo mundu të për më kënë fotografe, nuk duhet një kamerë shumë profesionale. Normalisht nëse ti a fillon profesionalisht edhe fillon mu pagu prej qasaj pune, normalisht që duhen me pas një temat sofistikume. Por që për me ditë që a mund është ti, mund është edhe me një të shumë tjeshta, me një telefon shumë tjeshta. Fix, si që the edhe pak më herët, ke fillu, le themi, prej telefonit, për me kalu me një aparatur që ka kushtu gogja, po që me kohë edhe me punë ti vetë se ka arrit mi bua dhe të tjerat. Sa ka qenë vështirë gjatë gjithë kësaj periudhe, e përmende që mjetet financiare është e nevojshme t'i kesh në për ta zhvillu si profesion? Une, qyshet cika dhe maherët, definitivisht profesioni fotografisë pa aparaturë jërë zakonisht shumë kushtushme, por që prind e kanë mirë prit edhe mandej edhe unë e tu punu edhe mandej kom arrit me i ble dhe mjetet tjera që më duen. Pra edhe pse unë jam ashtu fotografe ma shumë që e përdori ma shumë dritë naturale, me raste, veç kur kam do më tha me raste caktu me e përdori bicat ose drita qysh jam pra, por që ma shumë e përdori dritë naturale, por që i kam edhe blicat edhe këto gjana tjera që më duhet. Gjitha aparaturat. A ka raste kur ka dështu ndo një fotosesion gjatë këtyre viteve që punon? Për të kalu të anjit e kjo pjesa më e mirë të projektet që kanë rezultu të sukseshme? Me thonë drejtë, nuk është që pëm kujtohet që më ka dështu në i fotosesion, e kam fjallin në klientat. Apo ndështë që si e knasur ti personalisht, që është ka dojtë? Realisht, unë asë njëherë nuk jam shumë e knasë në prej vetës, gjithmonë mundona me ndjerë më të mirën prej vetës, por që gjithmonë mundona mu bu më e mirë. Edhe asë njëherë nuk më pëlqenë realisht fotografit e mija. Sa dhe që tjerë të mdojnë, edhe në mdojnë komplimente, mdojnë shumë fjallë të mira, por që mund nuk më pëlqenë, shka që gjithmonë kërkoj prej vetës ma mirë edhe ma mirë. Edhe asë njëherë nuk thëmë, a, që ta e këmë bo mirë edhe po nalë edhe kam e vazhdu me që ta. Gjithmonë kërkoj prej vetës shumë që më mundu më bo sa ma e mirë. Mirë, sa është e vështirë për me realizu një set fotografik në këtë rast për ty? Qështë shkon dita e një fotografeje? Ose dita jo të më mirë me të? Veç e di që kur kam fotosesione, nuk o merë zoom-i mirë. Shkak që edhe jam gjithmonë shumë ashtu, me thone, emocionume, si që shka me dalë, sete, por që normalisht punën ma bujnë ma të letë edhe klientat ose njarës që i kam për balë pra me i fotografu. Unë e mirëna ma shumë me fotografoj ma shumë njarës, ashtu me thonë. Kemi edhe foto që po i shohen në ndërko? Po, edhe pra unë e fotografoj ma shumë njarës, më pëlqen me fotografu ma shumë qifte, më pëlqen ma shumë me fotografu bebe, fashion, por që ma shumë që unë e pëlqen është më marrë me qifte. Menzone emocionet? Menzone emocionet, definitive. Shkak që dyqysh kur i fotografoj qiftet, i bjanë si kur me dokumentu dashni, emocion. Edhe normalisht unë si personi tret atë në set, nuk e di s'ka ndjej një matë mirë ashtë. Edhe për këtë arsye, për me shku një set sa ma mirë, është që unë me pas me klientat e mi, me pas komunikim sa ma të mirë, edhe më kun sa ma të shlirë, më kun ashtu me thonë si shok, që me pas shumë atleta ata dhe me mu, se dikush edhe kompleksovet, kur ka me dalë në fotografi, ose kështu mirë pon mundona me abu sa matlet. Koha ma e mirë, kur është për me fotografu, unë e pra që e përdori dhe të ndritë naturale, është mëngjes. Edhe golden hour, a? Edhe, po. Edhe gjatë përëndimet. Shkak që nëse e kemi përshamë një ditë zakonçmet verës, e dim që djeli është shumë i fort, edhe djeli bon problem në fotografi. Djeli shumë i fort, pra bon problem në fotografi. Edhe gjithmon, pra këto kohë që i përmenda ma herët, janë shumë atë mira për stilin që e ka mund, realisht. Se dalojnë edhe stilet që i kem gjithse cili njëri, pra gjithse cili fotograf që i kem, dalojnë.
I pam disa fotografi të qifteve dhe t'i vetet e që t'pëlqen puna me qiftet, puna me dokumentu emocionet. Si shkoj kjo verë, të e marë parasysh që ka qenë një sezon bombastike. Gjithmonë po temunë që është kogja, ka qenë kogja ngjeshur me dasma, me... E thonë drejtën mirë ka shku, kemi pas punë shumë, por që ko në vele atëshme, por që lodhja sështë që undi shumë, shkak që kam pas punë me njerës në klushëm. Dhe normalisht që kjo ma bën ma t'let, edhe pse gjithmonë jena t'u punu intenzivisht, me thonë, kur është sezona ta mën, që është sezona dohas ma t'u shedime, dhe edhe plus na puna jam është në stop në teren, në lokacionet ndryshme, si në Kosovë dhe jashtë Kosovës, edhe uftimi pra e bën edhe ma t'lodhë shumë, por që prapë kur ki punë me një ashtë në këllu shumë është shumë a e letë. Kur e donë punën, nuk t'bjen me punu? Definitivisht, kështu është, por që po, edhe dashnia për fotografi në më bënë që edhe krejt lodhja me mu... Muharu. Mirë, unë e them gjithmonë që grimer, stilist, dizajner edhe fotograf, me qenë se kemi shumë kërkesa për dasma edhe jo vetëm vendorët, po edhe bashkëdhetarë që jetojnë në vendet tjera, vinë edhe i bëjnë dasma në Kosovë, ka jashtëzakonisht shumë. Ti personalisht, çka të dallon edhe si ke mujtë mja dalë me u dallu nga turma apo nga konkurenca, nëse kishë mujtë me thonë? Nashti, unë e gjithmonë mundona pra më kënë vetja. Edhe unë gjithmonë fotografit e mija mundona me qitë ma shumë emocion, ma shumë pra me shfaqë, ma shumë spontane, me bu diqka spontane, jo veç me nejtë statik, për shamull. Edhe nashti edhe në gjyrat janë ato që më dalojnë pak prej fotografat tjerë, shkak që unë gjithmonë pëlqaj me përdorë ma shumë në gjyra warm, ashtu shkak që... Gjyrat në teta, po? Po, në gjyrat në grota, shkak që qyrtash edhe ma herët, pra në mund pëlqaj me fotografu ma shumë qifte, edhe kërki, do me thonë, jetu fotografu ashtu emocione, dashni, ndjenja, atëherë normalisht që më ndoj që në gjyrat në grota e japin qatë... I shkojnë ma shumë që ati formatit që qka zhvillojon. Dhe pra qyshtash mundona sa ma shumë që krejt fotografit me i pasë ma spontane, edhe krejt pozat më konë spontane, në gjithmon ishti qiftet me kish, me vrapu, ashtu e ishti shpesh edhe me valzu, ato abdin, që dhe thjesht une me kap ato ma të mirën, pra thjesht me kap diqka spontane, jo më kon menet statik ashtu. Kjo është pra besoj që më dalon prej fotografat tjerë. Bukur, ndo një moment interesant që ka ndodhë gjatë ndo një fotosesioni që ti e mba në mend, ashtu e ruan, si kujtim, qoftë moment që sharak, qoftë moment diqka që ty t'ka bo për shtypje gjatë punës tënde? Una me thonë gjatë t'ki vite, më ka ndodhë, ishim në komunën e Mitrovicës, pra unë kisha me fotografu në një konorizim, që kam pas një qef me bo, edhe më ndeja ta kure përfundun pra ceremonin që e patën branda, kam pas jasht me ilshu disa plumba. Edhe unë e pra ja fillova, ashtu i qita qiftin ato kumë për shtatën mu, dhe unë isha shumë gati, asë që i kom pas met të plumat ashtu. Dhe për një moment që më kënë të fotografu, kër i kanë lëshu ata plumat, një anë i plëm, ka ardhë të one, mi krytem. Ka ardhë, me thonë, fiksi mi kapuqin që i kom pas vnutune. Dhe u kona është të bili dhe po pak virale ajo punë, shkak që seriosisht nuk e kom pritit dhe më konë shumë e koncentrume në aparat se qka po bëja, bu den, edhe thjeshtu që kërë ardhë dhe mi kap ke flok të ashtot, abden, edhe me të pengu pak. Edhe më kap pengu edhe me të ndrejtin edhe më katut pak, edhe dina që plumat janë shumë të but e kreta ma unës që e kom pritit, më konë kretë u bo, më konë e koncentrume kretë një shka tjetër, edhe kërë ardhë ashtot normalisht që
Edhe do të thashë edhe të qeshurat aty kanë pjesë më po, dhe. Po, edhe kush do të ka fillu në bord komunës edhe çifti dhe familjarët e çiftit edhe në krejt kanë kish mandi kash adhon edhe sa herë që shikoj videon, shkak që një familjar i çiftit u kon të filmu edhe e kanë zonë krejt momentin. Kështu që edhe çaj mund na më thonë që u kon ashtë momenti ma fani që më ka ndodhë dhe për gjatë kohës kur unë e kohën fotografaj. A kanë kërkesa maramend se qiftet? Kjo më interesan. Kërkesa të paralizushme, ha? Dhe të temi. Muna me thonë që janë disa, por që ma shumë ju, shkak që nëse jenë profilin ta Instagram, ose jo veç në Instagram, po kënë rejtë sociale, pra e shohin që një të ashme një stil diçka ma tjeshtë. Ka, dhe me thonë, te onë rëndësi ka thjeshtësia. Edhe normalisht edhe çiftet që vinë, ose që, nuk po thëmë ve çiftet, po krejt klienta do me thonë që dojnë me kontraktu me mu, edhe ata pak a shumë kena stil të ngjashëm. Edhe nuk është që këmë kërkesa, ashtu të me thonë, maramense. Gjithmonë i kemi, do me thonë, i kena kërkesa që na u përshtaten. Edhe që janë të realizushme. Edhe që janë të realizushme, po janë letë të realizushme. Po pengesa, le temi, gjatë realizimit të fotove, në për ahingje, në për momente të kunorzimit, përveç këti rasit me plumat? Pengesa... A ka ndonjë pëngjes që ty ndoshta ta pa mundëson, le temi, me realizu punën ashtu që shtikit? Për shumëll gjatë ceremoni, gjatë dasma të mdoja, si që dina pra edhe në krejt, ma ta edhe në posedojmë ka një telefon në që ka një kamerë të mirë dhe edhe në njerës qohën bara me mu, edhe në bojnë konkurencë, unë që jam me aparat, u fotografu, qohën, edhe në ka një herë, mëna me thunë, ka një herë që unë pengojnë, shkak që edhe ndalin shumë, ndalin para kamerës edhe më ndi personat. Shumë pjesht ta pa mundësojnë, ta bëjnë punën pak më të fështirë. Po, ma bëjnë punën pak më të fështirë, por që e kalushme edhe unë gjithmonë jam edhe me atë frikën se edhe unë e du me ndjerë fotografi që më të mira dhe normalisht që klientat më kanë zhjedhë mu edhe ata i lypin fotografit prej meje. Edhe nuk i kërkojnë mandej prej mësafirve që jënë kënë atë. Edhe nështë që kjo është një që pak është ma e vështirë, për shamëll, kër jemi të fotografu në për ceremoni, pra kër jemi të fotografu në evente që ka ma shumë, që ka njerëz ma ka la blaka, shto? Për ndryshe në fotosesione? Shto në fotosesione që gjithmonë jemi veç tre persona, nuk është ma e letë edhe realizimi i fotove. Ku inspirohet Nita? Ose fotografët le temi që ndoshta ke edhe ti fotografët të tjera që inspirohesh nga ta, ose faqe, ose... Une realisht më shumë inspirona të fotografat e jashtit, fotografat më shumë amerikan, shkak që dhe stili jemi përkën më shumë, do me thonë, më shumë stili tyne. Mirë, po nuk do me thonë kje që dhe në Kosovë ka jashtë zakonisht fotografat mirë që mund pëlqen që e bu një punë të mrekullueshme. Edhe normalisht nëse kom diçka, edhe inspirona dhe prej tyne mirë, po unë mas shumë të inspirona prej fotografat jashtit, shkak që unë mundona më punë në stil, pra qështë e cjeka dhe ma herët më kënë ma e thjesht. Pikrisht, nështë edhe stili minimalist, tashmë së fundë me që po kërkohet edhe po... Me thonë drejtën, po më vjen mirë që qëtash kanë fillu edhe me kuptu, me kuptu, me kuptu rëndësin tamon e këti stilit që na po e, që po e bojna, shkak që gjithmon ma herët jënë kun edhe dasmat, edhe ahenjët, edhe krejt jënë bu shumë të rana, ashtë. Tashtë, edhe në kanë fillu krejt dasmat, konorizimet, e krejt pra mu bu shumë tjeshta, me një vend, me një restoran shumë tjesht, me një dekor, shumë thjesht, po shumë të bukur, po ashtu dhe fotografit, ma ndi dalin krejt ndryshe. Dalin edhe ma bukur, edhe po përse që edhe qiftet në këtë rast, ndihen ma mirë, kur t'i shojnë. Normalisht që ndihen edhe ma mirë, shka kësion nëse ti jemi një vend që ashtu këtë thjesht, edhe veshja është shumë e thjesht, ma ndi. Se kur je për shumë me një veshje ma thjesht edhe ma të letë për me bartë, pra ki ma letë edhe me valzu edhe me shiu thjesht qatë natë që te ke bo për vete. Dhe normalisht që edhe për mu është shumë e letë se fotografit
Unë mendoj që dalin ma bukur, pra për stilin që une e kam, dalin shumë ma bukur kër krejtë sen dhe pra janë ma tjeshta. Mirë, në qofë se kishëm pyt për andrat, kë ndron me fotografu Nita? Njëherë, dhe të themi që t'ja realizosh qoftë setin fotografik të martesës, apo në ndonjë event, dhe themi ma pikant tjetës? Me të ndrejtë nuk e komendu, najherë këtë pjesë, nuk e di s'është që e kam, na i kam, nashtu që kësha dash me fotografi. Po, dikën për figurave, le themi, ose ftyrave publike, qoftë tonët, qoftë edhe ato ndërkumtare. A e kemi ndukë ndonjëherë që ke dëshirë, ta kesh për parasyrit tëndë? Nuk e di me të ndrejtë, nuk e kom ndu. Sonë e gjithmonë, gjithdo person që ndelë para kamerës e ka rëndësinë e madhe dhe ka rëndësinë e veçanë. Të më thonë, për mu, krejt njerëz dhe janë ashtu një ashtë rëndësishëm, ose vipa, me thonë. Po, po, po. Shkak që kjo, pra, nuk, me thonë drejtë nuk e komendu as njëherë se kun, kun kisha dashtë shumë e fotografu, por që qështash, pra, dhe ma herët, krejt njerëz që dalin para kamerës tam, e kanë rëndësinë e veçanë. Edhe i trajton, po besoj si që është më smirë. Gjithmonë mundona mi trajtu krejt njëjtë dhe mundona mi trajtu sa më mirë dhe mundona mi abu sa më të veçantë që qa ditë që ata e kanë shkak që pikrish, ajo ndodhë në shkim. Janë kujtimet ma të bukre letimi, sepse është pjesë ma e mira jetës tyre në një fona si tjene. Definitivisht, edhe unë mundona që qatë pjesë që na e kalojna bashk, qatë ko që e kalojna bashk, mi abu sa më të mirë dhe mi abu sa më të veçantë. Që ma ndeja ta me dit ose me prit qka po marrin në fond. Mirë, fillim e nisëm me vështirësit të letimi që është e të qenirit femër në këtë profesion. Të ashtë do të kërkaja për te, ndoshta një fjallë, ose le themi të drejtohemi të gjitha atyre vajzave që kanë dëshirë bën fotografe në një botë të dominuar nga meshkujt. Unë kisha dashtë krejt femërave që dojnë pra me umerë me profesionin e fotografisë. Nëse dëni, nëse dëni dhe nëse i keni shpirë, atëherë vazhdane, shkak që gjithmonë fillimet janë të vështira, por që me punë edhe me sakrificë, me mundë, krejt arrihen, normalisht që është vështirë, por që krejt këto të i kalohen, edhe po më vjen mirë që tashtë në Kosovë ka fillu që me pas fatmirësisht kam tash kogja do kolege që janë fotografe dhe po më zënë për fakt, shkak që une kërë ja kom fillu, muna me thonë që une në ashtë i saj kom njofë, dikon janë konë 4-5 që une i kom njofë, apërden, dhe mirë po tashtë, po më vjenë mirë që po isha edhe gjithmonë kushtë dhe që ka, ne kam bështetjen temë, gjithmonë kam i më bështetë në ato që ato dojnë mu bo. Pezojnë vishë nëse kërkojnë ndim prej me, une kam u kun ajo që kom me ndimu. Je hapër për një ndimu. Po, jam e hapën edhe kushtë dhe që ka dëshirë, do me thonë prej kushtë dhe mi a fillu, pra mu bo fotografe, une me qka do që di, qka do që kam, una edhe kam i ndimu. Sa bukur. Shpesoj që gjitha vajzat që kanë dëshirë të drejtohen të këte edhe pse jo të shkëmbeni. Qovë vetëm ndoshta edhe një mua betë me bo me zvete, ndoshta veç edhe një motivim i vyndi kushtes që një ditë me ndjek rrugën të ndë, ndërën të ndë. Realisht motivimi është taj që të mbanë, që të duhet për me zhvillu një profesion. Dhe kujgjë mos më isha me bu bilje që ato ka me bu. Ishte knaci me të pasë në studio, unë u knaqa të bashkëpisedu me ty edhe të ndëgju edhe profimet e tua. Edhe po më vjen mirë që ki këtë pasion, këtë vullnat për punë edhe beq vazhdo edhe të uroj shumë suksese. Falim dirit shumë, knacia ishte edhe i një.